si vjeshëm të këti projekti. Me rastin e hapjes e shkollës verore Masterclass në shkollën e mesme të muzikës Lorenc Antoni në qytetin e Prizrenit, sot kryetari kësaj komune Miteras Kukaj bashkëshoquar dhe nga nën kryetari e Shef Memaj, drejtori i arsimit Skender Susuri dhe i kulturës e Ato Reshka, bashkë me drejtorin e shkollës Vesel Krasniqi, bën hapjen solemne të edicionit 5 të kësaj shkolle verore. Fillimisht e pranishmit të shumti ka përshëndetur kryetari Askuka, i cili në fillim tha se projekti muzika është një urë në mes të popëve, shkollat të muzikës përpaqe 2018, duke thënë se matematika është lëndë që mund të komunikohet kudo në botë, por edhe muzika është po ashtu që mund të kuptohet kudo në botë, andaj është edhe një lloj ambasadore. Pastaj ka uruar këtë vit të ketë punë të mbarë kjo shkollë verore. Because Prizren is a very old city, it's more than 2000 years old. And, but at the same time is a city where people of different ethnicities, communities and... Uroj që kam ju pëlqyë gjithë kjo kohë që kemi kalu në Prizren, se Prizreni me të vërtet është një qytet i bukur, edhe është një qytet i vjetër, po të njëjtën kohë është një qytet me diversitet të madh të etniciteteve, ku secili jeton këtu në një harmoni të plotë. Janë dy gjëra universale që janë të gjithë kuptueshme gjithkund. E para është matematika, ajo që një farë mënyre nuk ka diferencë në asë një gjuhë tjetër, është e njëjtë gjithkund, është e njëjtë bile edhe sikur me u taku me një jashtë tokësor, na kena me komuniku në gjuhën matematikore, në logikë matematikore me numra i gjithë këto. Pra ju jeni atë ambasador të rritë, cilët tani jeni pika kyqëse edhe lidhëse në mes njëri tjetërit. Njerëzimit. Unë shpresoj që për këto 7 ditë ardhshme që ju do t'jeni këtu, unë besoj që ju përveç se keni me mësu gjithë këto aspektin profesional dhe muzikor që keni me mësu këtu, po ashtu keni me kriju mirësi tjera dhe keni me vazhdu komunikimin t'juj njërë me tjetërin edhe në vitet ardhshme. Drejsa drejtori i drejtorisë arsimit, Skender Susuri, ka theksuar se është një lajm i mirë, se tashmë është hapur tenderi për lokacionin dhe objektin e ri të shkollës së muzikës këtu në Prizren. Ai ka uruar këtë shkollë dhe e ka ftuar të pranishmit që të vizitojnë drejtorinë e arsimit bashkë me kryetarin Haskuka. Tashmë është publike se me 28 qeshorë është hapur tenderi, shpejti dihet operatori ekonomik fitus. Manifestimet të arshme sigurisht keni me prit në ambjente të reja, ku keni me pas kushte shumë më të mira për me vazhdu traditën e madhe që ka shkolla Lorenc Antoni. Unë juftoj që gjatë ditve që qëndroni në Prizren, një ditë bashkë me drejtorin të vizitoni drejtorin komunale dhe kryetarin Askuka, të kemi mundësi të shpalosim ide tona për të ardhmen jo vetëm të shkollës muzikës, por dhe të arsimin në Prizren. Kemi është prioritet i jonë në 4-veçarin në arshme. Vizit e para pozitive në arsim do të vrejnë shumë shpejt. Drejtori Vesel Krasniqi ka falendruar së pari kryetarin dhe drejtorët dhe Misafet u ka dëshëruar suksese dhe qaste të bukura në qytetin e Prizrenit për të arritur sa më shumë në lëmin e muzikës. Si drejtori i shkollës po bëj gjitha përgatitjet në mendimin e drejtorisë të arsimit që ky organizim të është shumë i mirë dhe të shkon puna si është e mundshme më mirë. Ato të cilët janë pjesëmarrës në këtë garë ju dëshiroj suksese edhe për mësimdhënësve edhe në zonësat e tyre. Këtë vit në masterclass marrin pjesë përfaqësues nga Shqipëria, Maqedonia, Malezi, Bosnia dhe Hercegovina, Spanja, Rumania, Italia, Slovenia dhe shtetet tjera, si dhe të gjitha shkollat e muzikës që i përkasin Republikës Kosovës.